Ministri i jashtëm grek Kocias ka sunuar Partinë Drejtësi, Integrim dhe Unitet si një parti partnere e re qeverisjeje që është trashëgimtarja e partive naziste. Ai madje bën edhe aluzione për podijun si një parti që është pjesë e planeve për Shqipërinë e Madhe dhe që provoka harta të Shqipërisë së Madhe që përfshin pjesë të veriut të Greqisë dhe të ishujve të detit jonë. Partia Drejtësi, Integrim dhe Unitet dënon ashpër gjuhën raciste të ministrit i jashtëm grek. Ministri grek duhet të shohë problemet e brendshme të Greqisë në një vend ku lulëzon neonazizmi, ku agimi i art qëndron në parlament krah në krah me zotin Kocias. Greqia po tenton që nëpërmjet këtyre qëndrimeve të papranueshme të heqë vëmendje nga problemet e saj të mëdha të brendshme. Pamundësia financiare që ka sjellë edhe lulëzimin e neonazistëve, duke se ka bërë të majtën greke të sillet më ekstremiste akoma dhe se djathta ekstreme. Falsifikimi i historisë është vijimi një sjellje manipuluese të hershme të shtetit grek që ka financuar sistematikisht katedra universitare në botë për të manipuluar të vërtetat historike. Gjam pak e çuditshme që kjo sjellje vijon edhe sot nga përfaqësuesi i një partie që ka në themel të vetën të majtën, që ka luftuar kundër kushtuesit neonazist krah më krah me shqiptarët e Çamërisë në veriperëndim të Greqisë, në zonën e Çamërisë dhe në jug të Shqipërisë. Partia Drejtësi, Integrim dhe Unitet përfaqëson pjesën e shëndetshme patriotike të shoqërisë shqiptare, pasardhësit e drejtë për drejtë të luftëtarëve të batalioneve Çamëria dhe të batalionit Alidemi, pjesë e anë, luftëtarë të paepur kundër kushtuesve nazist dhe aleatëve të tyre, që sot fatkeqësisht janë kolegë të zotit Kocias. Në Çamëri nuk ka pasur asë edhe njerë parti fashist apo nazist. Krejt e kundërta ka qenë Napoleon Zero që ka bashkëpunuar me forcat naziste, ashtu si kurse kanë qenë edhe batalionet e sigurisë që lulëzoni krah kushtuesi nazist në mbarë Greqinë. Ndërkash, Partia Drejtësi, Integrim dhe Unitet përshëndet përgjigjen dinjitoze të ambasadorit shqiptar në Britaninë e Madhe, zotit Mal Berisha, i cili tha të vërtetën që duhet përmendur sa herë përballë propagandës shoviniste greke. Ai ka sqaruar audiencën e nderuar për të pavërtetat që tha ministri grek. Sot ne nuk jemi në kohën e komunizmit, kur Shqipëria ishte një shtet i dobët dhe një shtet i izoluar, por jemi një vend antar i NATO-s me autoritet ndërkombëtar gjithnjë e në rritje. Partia Drejtësi, Integrim dhe Unitet, çdo shqiptar, por tashmë edhe komunitetin ndërkombëtar, do të përpiqen të zgjidhin çështjen çame si një çështje e të drejtave themelore të njeriut që asnjë medje shëndosh nuk mundet ta mohojë.